Të gjithëve, në këtë video do t'ju shpjegoj sa përket disa episode që gjoja mundesh me fitu para online, po thot që a jënë, dhe më thonë, real apo jënë vetëm scam. Pasaj ka paraqit në video URL dhe shëqua, dhe më thonë, video URL është kjo, është në gjuhën Shqipe, fitu para online nga Shtepia. Procedurën të regon kë personi goxha mirë, të regon dhe më thonë ku kyqet, kryon një logari, pasaj fillon dhe më thonë me plesu sërri. Ky është e website-i Your Money, po kohën gjashme kjo personi që ka kryu këtu website para qitë dhe më thonë që është përstjet e bashkunet Amerikës, po mund tjetë dikun tjetër shambull, përshka që hosti tyre që imbon gjitha këtu dhonën website është nga shtjet e bashkunet Amerikës, ashtu dhe më unë shfaqke. Por i njëti person dhe më thonë komplet website në njëti ka kryu e dikun muna me thonë lirisht mbi 30 website. Tani unë kam gjetur vetëm disa linke, disa prej tyre edhe kanë skaduar, por janë 6-100%, domethënë, edhe me logo me gjitha domon. Një website që është real, një kompani që është reale, minimumi që mund ta bëj është duhet ta blej këtë SSL certifikat. Domethënë që siguron patjetër websajtin. Nëse ju shtoni dhona tuaj, emri, bijemri, gjitha ato dhona, nuk mundet më siguruar nëse nuk e ka edhe SSL certifikat. Domethënë mund vjedhen nga persona por treta duke hakeruar websajtet dhe marr gjithën dhonave. Pra, pa certifikat ka mundësi që të kyqet në një website dikuj tjetër, në këtë rast website, në këtë website edhe me vidh dhonat të gjitha tyne përdoruzve që janë regjistruar me këtë website deri me tani. Prandaj, një website, një kompani që mendon që është legjite, nuk e ka të paktë minimumin që mund të thonë që certifikohen, atëherë ky website nuk njihet real. Ja website të ngjashme, domethënë urmoney.cz, bonë mend këtë të fundit, po ashtu edhe emrin. Tash kemi wlemoney.cz, njëjtë dhe me thonë sigur kjo. Pas tash kemi website njëtë që e ka bo parked free, dhe me thonë mundet me loj pauzume që offline, por domeni është regjistruar pa tjetër. Si që shenë edhe kë, po në këtë ras dhe me thonë nuk është valid. Pas tash kemi të domeni tjetër, wlemoney.cz, tjetër website, kemi këtë website-in tjetër, po është i ngjashëm, por duket që ka skadu, domethënë. Shkojmë website-in tjetër, është moneyzyuz.com, prapë edhe ky ka skaduar. Pastaj kemi edhe këtë tjetër që ky vetëm ka skaduar goxha një kuj kohë. Kemi website-in një tjetër, domethënë që ka skaduar, gjithasë që shënohet domon me 0.75 e blin komplet domenin për tër vitin. Prandaj ky personi krejt çfarë bën është mundesh me host brenda një hosti gjitha website 20-30-50 website edhe veç e uploadon komplet skriptin e website e uploadon atje edhe mundet me thonë brenda thëmë vërtitin gjysore një website komplet mundet me rregulluar. Qaq që i ko gjitha dhona, gjitha informacione, krejt që duhet është pak ndryshim edhe komplet website mundet me konë live brenda gjysore. Prandaj, personi njëtë ka kriju kësë website shumëta që ti mashtroj një loj. Tash nëse shkojmë njërën për këtyre websajteve edhe shamot kyqemi, këtu thot që duke vizituar reklama ti mundesh me fituar. Shiqat që ku thot, deri 20 cent, dhe me thonë, drejt për drejt në logari, në momentin që e plëtësoj një 20 cent. Plësimi kësoj është vetëm të plësoj kësi kapqa. Kapqa i bie, nëse keni vazhdu në dë njerë më regjistruen disa website online, shpesher ju shfoqen disa letra, shkrynja, që ju duhet mi shkru ato, edhe pastaj me verifiku, dhe me thonë që ti e njëri, po ju edhe robot. Ajo mënyrë krejt që avanën është dikon të azon 5 sekunda, mu shme kryat operacion. Imaginohet për 5 sekunda mi të dhonë 10 cent gjdo 5 sekunda. Ko persona që kanë shku 300 e so dolar brenda dite vetëm për shkak që ka shkruar ato. Po më tutje disa persona kanë shkuar dhe kanë shpjeguar total pse është scam kjo. Më tutje kanë gjetë që kjo dëshiron patjetër që të kesh edhe 4 persona që i ke dërguar an invite apo i ke ofrue që ata të vinë të registrojnë për të njëjtin website e ti du të një posë ato brenda logarisë që gjoja këta me fillu me të pagu ty. Tash imaginohet ti shkon dikon 200-300, 500 e fiton pas taj kur vije me të rikë paro thët jo, ti duhet i kishe dhe referals për shamëll 4, 5 pa mërë parasysh ato. Kjo është nonsens, s'ko kuptim.
Pastaj shumë prej tyre kur po vinë deri në një mos saktune po ja suspendon llogarinë ose domohon një ky përgjigje. Gjithmonë thot pagesën do ta bëjmë së shpejti. Pagesën do ta bëjmë së shpejti derisa e sheh domosht fryzon ty në maksimum duke plusu ato edhe pagesa ku nuk do bëhet ty. Sërse është e pamundshme si mund të më fitu ky personi duke shfosh reklamat. Reklama shfoqen poshtë, s'ka nevojë me kliku, vetëm me verifikon çat numrin edhe kryj gjithçka. Ndoshta mundem edhe me provue, po nëse shkoni tek kjo, te ky website, atëherë na pavarësisht mundem edhe me pohe. Okay, do munduhem që shkoj drejt drejt tek llogaria ku ka filluar me plesu, janë kësi në kësi mënyrë do më shfoqet, si që sheni vetëm e shkru numrin 379 edhe me njëherë shfoqet, do më thonë ndryshon këtu, në vend 2.1 bo 2.2, të bëhom 10 cent me një herë vetëm në atë mënyrë, po nuk është kjo, nuk është kjo metodë, është falco, kam kë bë kërkime, do më thonë njerëz që shumë të nuaj sa përket të këtij websajti, qoftë në internet nga individ ndryshëm, gjithmonë shiqoj ju se çfarë shkruan në internet, do më thonë qoftë kompani, qoftë edhe këta duke mënuf me mashtru me këto review falso, po shkoj gjithmonë ata persona që janë regjistruar, komunikimi ta ke me ta, edhe të shoh parafrasisht do më thonë se a është ai website legit apo është edhe falso. Në këtë rast, për fatkeqësi do më thonë ky website është falso edhe largov sepse vetëm me humb kuën kot edhe nuk arrin asgjë. Në vazhdim unë do të mundohen këtyne ditëve që të krijoj gjitha ato video me të cilat kompani mundin me fitu para online, po flas gjithmonë me ato që mundesh me kliku vet. Domthon klikon, fiton diçka, diso cent. Më mirë është disa websajte kur thojnë e fitojnë 1 cent, 3 cent, 5 cent, pa marrë parasysh për reklame. Se so këtu websajte që thotë 10 cent i fiton domthon çdo herë që vetëm e shkruan një captcha code. Edhe si që po du më brenda pak sekundeve, kjo mënyrë nuk është reoli, nuk është legjite, është pro falso, prandaj ju kisha sugjeruar që të largoheni nga kjo sepse nuk ka asgjë. Siç e shihni, websajtet e njëjta me gjitha. Nëse është çfarë për shembull, ky domeni is one effective solution for earning on view and advertising website. Shkruajnë në dytën thot tapet, vlemoney.cz is one effective njëti text join njëti join news news krek këtu do më thonë qaj këtu sami 12 si që sheni ja sami 12 ashtu ta ishe kë këtu e këtu do më thonë gjitha me username gjitha që është registru kjo falso pa mërë prasysh një ku ma para e që ka registru këtu dhona veç aplodon skriptin e njët me përdorus me gjithë qysh kanë qenë websajti numër një i uploadon websajti numër 2, 3, 4, 5, kështu krijon websajte shumëta, se si i fiton ky parot për veti personalisht, thon vërtetën, përveç aty në reklama që shfoqen poshtë, nuk fiton diçka tjetër. Çfarë do të thonë është që disa persona kanë regjistruar me këta që do të thonë me mor vizitor, edhe në ato raste paguajnë pak. Kë çfarë bëni mashtron njerëz që joja ju pagua juve, po në realitet kjo nuk paguon asgjë, vetëm se ti viziton këtu website, ti viziton këtu reklama, ai fiton disa cent vosra edhe në këtë mënyrë, do të thonë ai gjeneron vërtet, sepse nëse shumë prej juve, nëse kanë kriju kjo dikon 15, 20, 30 websajte edhe ka vizitur ndoshta me 50.000, 100.000 në muaj, atëherë kjo me të vërtetë fiton për veti, po ju edhe ju që mund të fitoni. Prandaj largoni nga këto websajte, nuk kanë asgjë, ju thamë vërtetën, mesa gjitha hulumtimet që kanë bërë one, kërkime dhe më thonë në internet, i kam gjetur që gjithë thunë që skam, kam bërë kash, nuk jam paguar, më është suspendua logaria, kam bërë kash, s'jam paguar asë njëherë, kam kontaktuar këta, nuk me dhonë përgjigje, e gjëra tila, pra nuk është. Thash një website që nuk o të paktën certifikatë sigurimi të domenit që ka krijuar, nuk është ai website asgjë. Kur them sepse kjo SSL certificate ka domethënë njerëz që kanë shumë të mëdha për një website, sepse duhet edhe me verifikue që kjo të pranohet SSL certificate, do të më verifikoj domthon përmes hostit tuaj se ti je person real, me person me identitet. Shumë herë do mund të kërkojnë qoftë një dokument identiteti, qoftë patentë shoferin, qoftë pasaportën. Kur them kërkojnë atë aspektin që ti të fotografosh, pa marrë parasysh duke mbajtur në dorë, edhe t'ju dërgosh hostit tuaj,
ku hosti quhet kompania që i ruan gjithë këto dhona, do të regjistrohen me këta, paguhet më jo ajo, edhe pastaj ajo të ruan gjitha dhonat e websajtit, gjitha me domenin, me gjitha i blin nga ata. Ky është ai procesi. Siç e shihni domon kushton vetëm 0.75 një lloj domeni pik që është .cz. Edhe këta nuk harxhojnë asgjë. E blini domain, e lidh domainin me hostin e tyre, me 0.75 në vete ka kriju komplet një website, edhe me skripte me gjitha, edhe domthon fiton para online nga ajo. Imagjinoje 30 websajte nëse shkon me 75 cent mund të më shkuë, domthon e ta zëmë 30 websajte herë ta bo bashtu herë 0.75 borëzimi krejt 30 websajte mi blej e run me një host i shpenzon dhe mon prej 22.05 dolove që është jarëzëgë në shumë pak ta zëmë dikon i bje 6-7 euro për 30 websajte është jarëzëgë në shumë më firë dhe mon e mirë. Prandaj edhe këta bojnë kësi mënyre, shkujnë i morën ato domenet që e matë lirtë edhe i përdurin dëmonë për shkoqe tila. Nëse një website është real, gjithë mund shumica aty në website që në reale që shqyqujnë me fitu paro online për tyne, gjithë mund e morën me .com. Rallë ndoj një website tjetër e gjenë dhe më thonë diçka tjetër përveç nëse është në shtetin e tyne që cilin jetujnë. Për shembull, nëse jetujnë në tazëm në Gjermani, atër gjithë mund e bëjnë emrin e domenit .de. Për domethënë për Deutschland apo Gjermanisë që kanë. Edhe shtete tjera, qoftë në Zvicër, qoftë diku tjetër, domethënë kanë ashtu. Përndryshe, shumica e websajteve ose domeni më shtet që shitet është me .com. Pastaj fillojnë edhe tjerat. Ky është ai përgjithësi, si tash në videot e rrodhës do të koncentrohen jashtëzakonisht shumë të gjithë websajte, kompani ndryshme që janë reale që kanë paguar me prova gjithmonë. Me prova do të filloj të regjistrohen në to, t'ju tregoj forma pagesës se si bëhet në to, të mos zgjidha pagesës se si mundesh me shtu ju pagesën t'juve gjitha, edhe do mundon të gjej kompani që paguhen paktën në Kosovë, Shqipëri edhe në vendet e rajonit Ballkanit, do të thonë që të paguhen ato shtete, edhe t'ju gjej sa më shumë websajte që bëjnë atë punë, pastaj ju mbetet juve domos që të regjistroheni secilin prej tyre, edhe dëmonë një rajtë shumë suksesi që të fitoni edhe paron nga ato. Falemderit shumë edhe për pyetjen që më shtru në YouTube. Falemderit gjitha pyetjet tjerë që më po qofë Facebook, qofë YouTube. Më vjen shumë keq nga një herë në bazë mësisë, nuk mundam me përgjigje se s'e pyetën në ku. Mos më dënë që kam harruar, dëmonë ko pas kohë do të shkoj edhe në ato pyetje të përgjigjna, por për moment dëmonë po shkoj ham pas hapit të përgjigjen disa pyetje. Falemderit shumë.